Vite? Derisa kemi një parti fituese me 43%, unë mendoj që patjetër. Me kon kanë tregona me kon o burr. Me Listën Serbe. Asambleisti i VV zoti Ragip. Kush ka Po them shumë shajta sinqerisht. A do ja lipni votën Radojçiqit apo jo? Kaq. Ca ta kanë shpreh vullnetin me ju votue. A mos pe dina përgjigjen e ju tash? Unë nuk flas për tema të tilla, se po më duket shumë. Qysh tema tilla? Qysh tema tilla? Njeri ju ka fol. Shumë e thjeshtë. Po, ai zemlak. Ju jeni gjeneratë më e vjetër edhe keni përjetu luftën, tmerrin, jo, përjetime të ndryshme dhe mendoj që është turp me përdor me bo pyetje të tilla. Bash për qata që është turp, u dosh mi ardh turp Mimoza Kusarit, me fol me Milan Radojçiqin, me terroristin, në telefon edhe mu dakordu, edhe për veteranët e UÇK-së. Qajo është turp. Qajo t'i ka marrë 60.000 vota. Po Qajo telefonata ka marrë masaj 60.000 vota. Do me thonë, që aty jem, në atë që nivel jena. Qajo telefonat, asaj zojës e ka unë 60.000 vota. Që i pajtuhen plotësisht për me largue. Sakt. Edhe është një lajm i mirë për mediumet, edhe është një lajm i mirë që Gjykata Kushtetuese ja ka kthy ligjin për mediumet, ja ka kthy në pikën zero, është një lajm i mirë se di a pi pëlqen asambleistit të VV-s apo jo, ishin i gëzuar shumë. Po ndoshta e kem vetura apo ntasisht, se do është një lajm i mirë që ka edhe mediat, veç gjykata ti keni kap, ta s'ka mujt edhe Unë mendoj që edhe me këto tri vota, nëse votohet, kjo qeveri nuk ka stabilitet edhe nuk ka me pas qëndrueshmëri. Na zgjedhjet, na zgjedhjet domethënë janë të pa të paevitueshme, na kemi në prill domethënë i skadon presidentës, i skadon mandati, edhe problemi kryesor këtu është që Vetëvendosja do me pas Rezultati kryetarin e kuvendit vetin, ma i keq për partitë kryetarin e kuvendit vetin se na e dim, edhe shefin e shtetit Se jeni të maltretu këtë mos mja që fillon prej nëntorit nëse nuk gaboj puna e presidencës, kështu që po fillon. Që dy muaj e gjysmë jeni të maltretu këtë popull. Kravatën. Kismet. Heqe jep, ja, ja, s'ta pranojmë se heqe jep. A pe don qitash? Po, po, se po i shkoj ka më Se gjyrat i pas ka karakteristike, kështu që Na japin publikisht. Po jeton, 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 jeton. Po jeton, me një kusht nëse në seancën e radhës shkon me këtë kravat në asamble. A qe? Unë kravata nuk gjes, po do ta marr shumë. Jo, jo, bini thë që pa kravata. A veç nëse e qet? Jeton. A e qet ajo? Jo, unë kravata nuk gjes. Jo, jo, Edhe Albini ka thonë, nu jo Nuk qet kravata, po ka qit. Kravata nuk gjes, po Jo, do jo, ta marr që po ta japi publikisht. me kënaqësi. Veç nëse e qet kur shkon në seancë aty. Në atë moment ku më harkoj ki. Do shta me ta bëni pyetje. Apo Patjetër unë do ta marr të drejtë. Që, që publikisht edhe që Prit tash, ja se ja, prit, të bëjnë derën deri në fund. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. Mos e ti më nxi faqone, mos më ha bë çit problem. Jo, jo, veç Inshallah Albini nuk bën ai sen. Inshallah e gëzon. Jeton, shtrëngoja mirë, jeton. Pa, ja, ja, ja. Inshallah Albini si vërtet. Ndeshma mirë. Pa tjetër. E rregullojna na. Jo, që e nderum që ta. Se një kohë jeton të ishin s'kina nevojë për kravata, pa kravata. Që, e gëzofs, inshallah me shëndet. Shumë mirë, ke ngjyra. Jam çfarë po më gjithë. E gëzofs, e gëzofs, kështu që inshallah s'vërtet Albini dhe e shoh që Albini. Ja, po të shkoj ka, e, Ragi, po të shkoj ka. Ha? Shumë e mirë. Po. Edhe me ngjyrat e flamurit të Kosovës. Qa pas ka dizatu me Ragip? Një person duke notuar. Honën suspendohet asambleisti Vetëvendosjes nga sekretariati. Jeton, faleminderit shumë që ishe sot pjesë e këtij paneli. Nasik, faleminderit.